Rriti nga kuzhina Nirit, sot kam mendo me ju një ide të pastrimit të gjygymave. Gjygymin e vogël e shihni pra se si bëhet pra nga çaji, sepse i kum lënë ekstra, kështu mbas që kem pi çaj me po pra e dini gjitha që bëhet kështu i kaft, edhe pastrimin e gjygymit të madh pra prej ujit që bëhet prej Gelqerjes. Krejt çka nevojiten janë një lugë të gjellës me limontoz, e gjeni me blet tek turqit, edhe një taps për enlarse. Këtë taps për enlarse që është e qesim tek gjygymi vogël. Një lugë të gjellës me limontoz e hedhim tek gjygymi i madh. Edhe bismillah shtojna ujin. Ujë të nxehtë. Po ashtu edhe të gjygymi i vogël. E lëshojna tashti edhe shpëritin, jo temperaturën e lartë, 3-4 edhe i zina gjygymat. I kemi zi tashti, për 10 minuta i nalim edhe ploqat e shpëritit. Morrim e qesim pra të lavamani. E shefni pra se si lëshon gjygymi vogël, që i heket krejtet atë kaftit, po ashtu se si është pastru gjygymi i madh. Tashti e shprazim ujin, e nxehtë. Edhe me këtë pastën që kam përgadit i lojna brenda edhe jashtë pra. Këtë pastën e keni pa të video që kom postu, qesim brenda edhe jashtë pra fërkohen në 2 ondë me sëngjer. Kom cek edhe në video, së pra që është kjo pasta, po ashtu për pastrimin e gjitha dhe në kuzhinë. Dzidzi bënë, që shtojnë ne bashkë dzidz që shëndrisin. Si ngjyri normal, nuk i grith sepse është për të ngjyre. Shpërlojna. E shifni gjygymin e vogël. Dzidz është bon me të vërtet si me pa ble sot në shqiptore. I kemi shpërla edhe gjygymat, kështu duken brenda, gjygymi i madh edhe gjygymi i vogël. Shifet shumë mirë. I merrni, i terni edhe janë pastru për mashallah.
edhe gjygymin e ujë që e vlojna pra për kafe, po ashtu me limontaz ose veçem me ufull. Provoni, bindeni vetë, pra bohen bash ditë. Ju përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për përkrahin që ma beni, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit për përkrahin që ma beni, deri në idenë e radhës nga kuzhina njëri të them, miru po fshim.